Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit në këtë premte të datës 20 tetor. Mirëmëngjes, Fabi, mirëmëngjes, koleg. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. E di se si e thon amerikanët. Good morning. Moment, jo, i thon thank God is Friday. TGIF. Ah, unë këtë se e thonin touch the screen. Është tjetër. Është tjetër. Përshëndesim Pastor Paulini, i cili që dje në orën 21 të mbrëmjes po lutet për ty. Se, çka ka bërë? Ndalo, po më ecën aq mirë sa them, kam vjen gjithë kjo mirësi. Jo, e ka thot, po lutem për ty. Faleminderit, faleminderit, shumë është personalizuar. Me thënë të drejtën, e kemi shumë mirë. E kemi. Do ta marr një ditë për tjetër. Dhe më ka shkruajtur një mesazh përpara disa ditësh, ta po lutem për ty. Për ju, në fakt, edhe më hyrë gjëja në zemër. Domthonë sepse thjesht mendimi është. Atëherë, nëse ti themi direkt këtu nga televizori, nëse na sheh, lutu pak për Milanin, i cili ka mbetur pa portier. Është po nxefet xhiru. Jo, është Mirante. S'është portier, është portier Juve, si që. Po pra, mezi pret që ti kalon një top edhe të bëj gol ke porta vet. Uroj që. Po lutu pak edhe për Kiezën, pra për Kishën. Në përgjithësi që të arrit luaj me Milanin, se më duket se do shohim Milan C me Juve B. Me sa duket. Por ne aty do jemi. Prandaj është e bukur fundjava. Fabi, se ti mendon që fundjava ka vetëm kështu gjëra, a u ju, jo. Deri tani ishim duke folur me gjuhën e sumerëve, po pra, që është një gjuhë pellazge. Pa dyshim, pa dyshim. Koleg, në fundjavë çfarë planesh ke bërë? Se zakonisht i lajsh ndet në këtë orë. Në këtë orë? Po. Në këtë, po. Te ash kam parë me kujdes kohën, sepse për plazh isha, do të që ka shi nesër dhe pas nesër. Ah, më vjen keq. Kështu që kokoshka, fara, bira, edhe deshe sport. Dhe ka gjithashtu edhe aktivitete tjera, cilat nuk i bëjmë më prej ditës. Ashtë të kërcen diku? Të kërcen? Jo, jeta natës. Jeta natës, ty të ka pas pëqy, dikur? Dikur, po. Mua nuk pëlqen dhe po e frekuentoj. Po çfarë bëja? Më të rrihe shikoj. Ah, vetëm pije. Nga depresion. Domethënë kolegu thoshte boll pive. Domethënë më ka. Po dilit bashk. Qëllonte. Qëllonte. Qëllonte 2 orë para. Ai që kërcente qon. Ai që bëj. Çfarë kërcente? Samba? Rumba? Jo, do një dom gjë që më dha kërcente prifti nga Bela. Por, normalisht që kur pinë i godë, domethënë je edhe më i arreshëm. Ka plot për shembull që sot mund të jenë hangover sepse kanë filluar jetën e natës si tendë ndarë. Të kam thënë që kolegu thotë që jeta e natës nis që të enten. Nuk më besonte. Po, patjetër, patjetër. Domethënë, sidomos tek pjesa e tretë e emisionit Fevziut, aty si jeta. Është marketing gjithmonë ajo, kështu që s'është njëri. Po, po, po. Dhe kur pinë, i goti edhe euforik, dhe më bindesh për shumull që fletë gjutë kruja. Ose që ditë këndosh bukur. Ose që ditë kërcesh bukur. Jo, më këtë popullë e thotë, qëfar në banë barku, në zjerë bardhaku. Po, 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 po. Je dhe njeri unë njëherë dhe duhet aprishi. Me qëfar? Me sinceriteti. Prandaj, letë shojmë që si një këngë virale interpretohet nga një njeri pak qakër qefë, në më. Babë, në këtë orë të jetë... Êshtë fati i pjedashtit, s'kallon asë autobus aty. Po të jem duke galuar unë që s'kam pjerë asë i gotë, makina autobus të rrugë. Jo, po dhe nuk e gjenë gjë pjedashtit. Nuk e gjenë. Nuk e gjenë gjë. Eru zotit. Eru zotit. Ose eru një zotit lokalit se i duhet për nesë. Një nga miqtan për bashkët, sa e rullet në tryez me ne, nuk porosit për të ngrënë, të kam ngrënë. Kam ngrënë. Të shpardëlloj ore tje? Jo, jo, sa hëngra. Hani ju. Hani ju, s'ka ngrënë. Maksimumi, maksimumi. Ta provej qik të qokisi qik ta të pjata jote. Maksimumi. Ty pëse të ngrënë nervat, kolek? Ti e gati të afrosh 6 pjatat pa pregura, vetëm mose prek të pjata ime. Mose prek pjatën time, sepse unë e shof me kujtesa atë që dua, atë që kam qef që ta kemi në fund e lëmë më njanë, edhe me zi pres që ta rritë dire aty, jo më vla. Po ne psi kotë nuk thonë që vjen duke parë, në në rëmë. Po jo, po tani, pas taj mbaron pun me pjatën e ti, fillon me pjatën ti. Madje, madje, kanë edhe janë sofistikuar në mjetët. Kanë qërë ca mjene, nuk e ditë, nuk e ditë. Dhe ndërko harë, në një dhe sasi me ne, pa dhe nuk pagu më sporësida. Jo, më sporësida.
Na ka qëllu. Po doja, nuk... kisha marr vet. Po doja. Më thuaj, nuk është një një në shoqërinë tuaj kështu? Po është, është gjithmonë. Është gjithmonë i pranishëm, domethënë. Nuk do nuk do gjë, është më i ngopur i më i pirin fuq tavolinës. Por atë kat piron shumë gjatë, domethënë nuk e di pse. Sa ta provoj, kjo është interesante. Po ju keni mik të përbashkët kështu? Ne ç'a bën? Se thoni dot kush është? Ja, nuk e them, nuk e them dot sepse është në kundërshtim me vjen editorial. Okej. Që ka pirun mjaft interesant. Jo. Do të thënë është versioni më i shkurtër. Ka edhe pirun që merr tavolina tjetër. Këtë kur të gatuaj me Florencën, ta përsëri që aty ku jam, më do të bëj punë. Ty nuk do bën asnjë punë, asnjë gjë, asnjë mjet për me Florencën. E di që Florencën nuk më ka pas përdor vrana Konti kur doli dy herë nga kështjella. Më ka kapur frika. Pse? Kam dëgjuar zëra që Florencën mund të na e marrin. Ku? Nuk këtë pjesë e Big Brother. Jo, jo, BBV-a. Po, po, po. Që të bëjmë pa të? Trenin të shiqi jemi këtu Big Brother. Merë, Florenca. Sonte njësë BBVK. Oke, e lëmë. Big Brother VIP Kosova. E lëmë. Oke, e lëmë. Po, do të marrin të tanë. U qetësoha, u qetësoha. Sonte njësë Big Brother Kosova. VIP, ja? VIP, a dihet se kush do futen? Ende s'dihet, me ka në surprizë. Po, prezentues janë të... Janë të njëtët, po. Po, opinionist? Pa të në thënë që do shkoj kolegu këtë vitë, se vjetë ishte ti. Po, vjetë shkova unë. Vjetë ishte kolegu. Më bën një ofertë, me thënë drejtë. Po, pse s'pranova? Po, s'pranova, thash, si mund t'ju lë juve, si mund t'ale bësh këtë... Po, brënda të njëtës kompani duhet jemi. Ashtu? Po. Atëre shkoj, po shkoj. Jo, nuk do shkoj. Si do t'alesh të vënd, si do t'alesh me dhënë boshe, këshu më rrë. Por, në jetën tonë, erë pas erë, në qëllon të bëjmë intervista. Sot, për shumë, kemi planifiku 3-4, sa kemi të kemi. 3 intervista. Dhe, jo, gjo intervist shkon normal, jo për fajtë pytjeve. Jo për fajtë pytjeve. Të ne shkon për fajtë... Përveç kësaj, përveç kësaj. Si shkon? Për Florencën e kishte. Ah, okej. Po, të tregon ty me gishtë, sepse ti... Jo, ka që është njëri drejtim. Por, ajo që duhet të themi është nga njëherë ka miqë të paftuar në intervist. Si vinë ta? Vinë sepse janë të pranishëm në jetët tona, si që janë kafshët shtëpijake. Për shumë, kam bërë njërë një intervist me kolegun, dhe na u fut një kafshë shtëpijake që kolegun bante në... Mas u fut që një vitë? Jo, jo. Në balë mënda të ere që do bënë intervjist me Albin Agon, sa filloj, sa filluam të pristë me pitonin, opë, u fut një kafshë, erdi Albin. Ndërsa kolegut na u fut kanerina. E kolegut? E mbaj këshunat, e mbaj... Si e mbaj? Ka fazën e kasi stacion, do futet, zdo futet. Ishte ajo dita që kanerina ngordi. Si quaj? Sepse kishte tre apë që nuk i jepte ujë. Ina. Kanerina shkurt Ina. Me ja, letë shojmë i tjetër intervist, jo ka ishtë tragjike. Shumë figur të keqë i gazetare. A i që qeshë. Qeni që qeni ishte. Qeni edhe qa ka këmë. Prisët, më dhe prisët. Qeni më një tjetër. Meni me gazetar tjetër. Më, dhe më, ishte gati dhe të përgjigje. Po që gati përgjigje? Sa qeni bukurishte? Si do mos me përgjigje konqize. E pe qëfar qeni bukurishte? Shumë bukurishte. Dojtë vjerë. Me sigurit. Janë të gjëra për qëndë që nuk i thot njëri. Ke prasur shto zonjusha dhe bukra që dalin me qëndë të tjetë? Janë mama të tyre, së thonë hajtët e mami. Kjo është të tashmit, kjo e para. E dyta është i qëndë viner. Me i gjitha të varet kolegë, sepse një... E treta dhe që është më rëndësishmja për mua, tyre zonjushave të bukra, ju kërkoj me dorë në zemër që t'ju ambledin të pëgërat, sepse në është bërë qyteti si një nevojtore gjitha. Aja, te nuk e bëjnë do të ta. Dhe nuk është faj lalierit në këta rastë. Bëje mami, bëje mami. Po jo, pra mblidhja. Mblidhja tani. Dërko, nuk është e vërtet që nuk e bëjnë. Se kur e merë përsi për qenin, e merë me gjithë utin e vetë. Kam një zonjë, kam një zonjë e cila e ka qenin të bardë si borat gjithë ditë. Po, dhe? 60 gradë, thëpës, me aqë. Ja, sa mrekulli. Me gjiro të avashta, me 600 gjiro. Të procesi larjes me dorë, besoj. Kjo, po ka fitu një gjë shumë të madhe me qenim në këtë rrasë. Atë nuk e zë makina. Po se zë fare makina. Nga që shë mësohet aty. Ma dje, po e stërbit për të quar. Një gjiro në Mars. Kjo është pak, por e sigur dhe. Me gjithë, ti jetë në TikTok, apo ja? Qëfar ka mu më falë? Je në TikTok, je e përmë. Që ndonë në TikTok, Fabi? A ka jetë në TikTok? Ka jetë dhe është më e bukur sa jetë e që bëmë në.
Ashtu, a? Po, se shikon vajzat të bukura shumë. Albano Bogdan pashë në TikTok. bëri xhiron. Shef vajzat të bukura shumë, shef një jetë, shef të çanta, gjëra, një jetë luksi. Nuk e di, të duket sikur ti jeton një botë të rrenë. Po, shef dhe në Instagram. A të pëlqen ty kjo botë? Jo, s'më pëlqen. Okej. Po ti kolekt, të pëlqen kjo botë? Jo, un TikTokun e kam për raste të veçanta, pra, sepse ti e di se si është shpreha. Po. Për të tilla raste duhet. Do ti e vuajërist, shef ç'a bën ti atë. Po, emri si e ke, se s'më ka kemi në TikTok. E kam TikTok si. Pseo Donimi. Pseo do Donimi. Duhet si brazilian. Patjetër, patjetër. Por në TikTok ka punëtor të mëdhenj. Ashtu ë? Po, po. Që punojnë? Që punojnë, që lajnë shtëpinë edhe ndjerin video të ndryshme. Në TikTok. Po, ka shej punë të çuditshme. A do të thonë njerëzit tregojnë jetën e tyre normale? Po, nuk shtiren pak. TikTok? Jo. Ja, ja, vetëm gjërat që duan ata të shohim ne. TikTok? Jo. Nuk është për shembull si ato fotografitë të vendeve turistike që për qëllime turizmi e shef për shembull Fontana di Trevi, e shef Poshe etj etj, po të ikësh edhe në këtë orë është skekut edhe shmollu. Jo, jo. Jo. Është gjë tjetër komplet. Ja ta shohim para TikTokut dhe pas TikTokut. Mm. Nuk ka ndryshim, jo, nuk ka ndryshim. Domthonë jemi gjithë këtu kupton, sa shoh nga këto video kuptoj që nëse nuk i marr vesh, duhet të kem diçka që ka të bëjë me gjeneratën. Gjeneratën e re. Jo, me atë këngën, sa gjeneratë. Jo. Ka kolega tan nga ty që nuk e thash ti. Unë nuk kuptova, se the fare, nuk e kemi vetë. Po, kuptova unë prishur që ai kishte evoluar nga një bluzë zakonshme, tash i pronte bluzën e Valerose. I jep motiv për atë. Ndërsa ajo që kuptoi unë është që ky emision është vrasës për shumë njerëz, sepse dikush i mutri pa gjumë gjatë, mund të ketë probleme me shëndetin. Si që do i ndodhi sot Afërdita? Afërdita Sinanit, e cila jeton në SBA, është kontabiliste, por pse kështu? Ajo do na tregoj një histori shumë të bukur. Pse kështu, çfarë që është kontabiliste? Jo, pse kështu thua ti që duhet të jetë e smur? Jo, po nuk e thash fare. Jo, po pagjumësia, pagjumësia. Është në Amerikë. Në Amerikë, është e dashur Afërdita dhe tani në Amerikë është ora? Është ora 2:30 e natë, 2:01 çerek. 2:30. 3 çerek kem çuar nga gjumi sot. Në fakt do flasim për një histori që i ka ndodhur asaj dhe motrës. I ka dhuruar një kukull Barbie 24 vite pas kukullës së parë që i humbi gjatë luftës në Kosovë. Pra i ka rigjetur me shumë mund kukullan dhe ka emocionuar pa fund motrën dhe ka qenë dhurata që ajo zgjodhi t'ia bëj për ditë lindje. Dhe ndodhi pikërisht, po, e ka parë në filmin Barbie që u publikua në verë. A ka marrë një kukull të asaj serie? Po, sepse ishte seri e limituar, prodhuar për herë të fundit në vitin 85. Ja ka gjetur me shumë mund, por që e ka zëvendësuar disi. Ndërsa pastaj koleg, nëse të kujtohet, ku ka qenë një fest që ti ke marr pjesë dhe nuk është kënduar fillimisht Tuman Kuqa dhe pastaj në fund Lulebor. Lulebor. Por kjo e Tuman Kuqes qillon vetëm kur jam unë. Apo tani qillon edhe kur jam unë. Qillon gjithandaj. Madje sa më shohin, "Oh, ky kolegu Keli, Tuman Kuqe." Po pse mua më ba, po të paktën ti ishte edhe Keli. Po. Megjithatë, sot do të flasim për babain e Lulebor, një nga më bukura shqiptare, mos më e bukura ever, domethënë është një e bukur, e vërtetë është një lloj himni. Mund ta këndoj kushdo sepse nuk të lodh shumë zërin, nuk do në një tonalitet të lartë. 100 vjetori i Simon Gjonit, i lindjes së Simon Gjonit, babait të Lulebor dhe vetëm, bëhet fjalë për një kompozitor të përmasës jashtëzakonshme dhe në studio do të kemi Hermira Gjonin, pianiste, dhe Andis Gjoni, skenograf, regjizor, por të dy kuptohet që janë familjarët e Simon Gjonit. Andis është çuni shumë rrah. Dhe do organizohet një koncert shumë i bukur për këtë 100 vjetor, ku do jetë Imba Mula, Eva Golemi, Kastro Tusha, Rezarda Smaja, të gjitha. Kastro Tusha, pra gjithë këta personalitete. Ku do jetë orkestra e televizionit shqiptar së bashku me teatrin e operës Palet. Pra është një vendim shumë e dalluar. Dhe pastaj
do të kemi në studio arkeologun Eduard Shehi, sepse në studio apo lidhje Skype? Në lidhje Skype, ndjes. Okay. U friksove. Eduard Shehi ka bërë gjë të vogël, gjë të zakonshme. Po jo, është një zbulim i rrallë që ka ndodhur në Tepelen. Ai e thotë që aty ishte të bëjë. Dhe është dëmbanimi më i madh neolitik në vend dhe në Ballkan. Shikon, nëse kjo gjë ja provohet, është ndoshta mund të jetë zbulimi i shekullit. Tani ky është arkeolog, nuk është gjurmës popullor. Dhe prandaj është aq modest, sepse puna e tij është që të zbuloj. E ka zbulu, tani më thotë po e zbulo. Aty ishte. Atëherë hajtë ta mbulojmë, se s'kemi fonde. Domethënë ti ndoshta nuk e di, po sitet arkeologjike në dimër mbulojnë. Nga Bora. Jo, ndërsa në Elbasan mbulohen dimër ver. Terrapi Bezistanit është gjetur mozaiku i famshëm. Po. Atë është mbuluar se kemi fonda thotë ta mbajmë hapur. Mirë, dakor, po domthonë mbulimi është konservim. Domthonë pastaj kur të vinë fondet të rihapet. Kjo është pak e shumë. Po ata e din ku është. Që mos dëmtohet e mbulojnë. Unë kur e kam mësuar jam çudit, domthonë. Madje e mbulojnë dhe e mbajnë me të mira. Po e zën kost. Jo, në kuptimin që më përpara ti mund shkoje te rapid bëje çish tash. Jo, jo, ata nuk thuhet kjo në këtë orë të mëngjesit. No, se kemi mozaikun poshtë. Po pra. Atë. Do të profesor Eduard Shehi, arkeolog, ka bërë një zbulim të jashtëzakonshëm. Nëse ju kujtohet përpara pak kohësh folëm për linin. Palafitet e linit. Po. Pas linit është zbulimi. Ky është një zbulim i të njëjtës rëndësi. Domthonë ky është një zbulim i të njëjtës rëndësi që flet për lashtësinë tonë mira e mira vjeçare, domthonë. Mbas këtij zbulimi, mbas së intervistës, do të keni pastaj dhe reagimet e patriotëve apo jo. Po. Dhe çfarë mund të thonë? Në fund fare kemi një kështu kemi refreshment spije. Dhe në, jo, në vend të pijeve do të kemi makarona me krepudha dhe kongoj. Si ne kemi gjetur spagheti sot, por është surprizë deri në fund se nuk dihet çfarë lloj mund të ketë gjetur Florenca. Nëse në foto kemi fettuccine. Pra jemi në rregull me të gjitha. Jo, kjo tregon që mund të përdoret çfarëdo lloj paste, patjetër. Nuk do shumë mund, ka kungull, ka kërpudh. Kërpudh si bën? Skuqen bashk. Makarona zien. A kemi çdo gjë që duhet për këtë pjatë? Kemi? Kemi. Po nuk i patëm, i heqim nga receta. E bëjmë për shkak një përbërës, si na mungon thjesht e heqim. Jo, nëse i kemi të gjitha, un po kontriboj edhe un. Me një pirun gjatë. Ngorthaj me këtë. E doktor, i doktor. Baro. Ti fol më bur. Edhe nëse nuk dalin si në foto, do t'i hash gjithsesi. Kanë si fare. Mjafton ti thua që janë me kungull dhe me kështu. Është kungull jeshil. I gjelbër. I gjelbër, jeshil është fjalë turke. Nga kush buron? Nga Pellasgishtja. Jesha. Proto-indo-europiane, po them. Pra, po. Tani, Sia do të vi me një këngë të dy ditve më parë. Mu Sia më shkaktoj një loj angthi, nuk e kuptoj pse. Nuk e di. Nga parukja. Ndoshta. Gimi Love. Dashuria e Gimit për kthehet në Shqipëri. Sigur e kishim këtë parë. Gimi quhet bashorti i Florencës. Okej, çdo gjë rrotullohet rreth Florencës. Gimi Love.